Da, mëndjese, okay. Mirë më në gjesi, mirë gjesi. Po, po do gjohë mirë, gjesi Alketa, mirë gjesi edhe për ty Agron, mm. mirë gjesi edhe për krejt shikuasi që po në ndjekin në këto momente, në këto mëngjes të mirë. E nëse vlena jo thua një që dita e mirë, sh... mm. po mendoj shijet mëngjes në uh -huh. Uh, kjo pa të shimë se dita e mirë sot do të shijet mëngjes, ka guaj një mëngjes i mirë me reze djeli, i freskët. jemi këtu në lagje në Arbëria, nuk e di nëse po të gjohë në duke ciceru, po është një atmosferë shumë shumë e mirë. Dhe, kështu besot jetë dita me... Mreze djeli, mirë po do tjetë edhe indryshuëshëm, do tjetë edhe intervalje kohore me djel, mirë po në raport me dy ditët e kaljume, po besoj, edhe kështu e ka konsideru dhe Instituti Hidrometeorologjik, që do tjetë një ditë e me më shumë intervallë kohore me djelë. Oh, Mirat herë, okay. kur jemi tek temperaturat të cilat do të karakterizojnë ditën sot, Sot temperatura më e ullët, natyresh do të shënohet në dragash, është vendi më i freskët për ato ditën zeta që ende nuk ka o ardhe, po shpesoj që uh, ju e përmendet që sa po ka fillu vera, në fakt ka ditë që ka fillu vera, po kësi vere nuk mua e mend, uh, një korek me reshje shiu, me uh, temperatura, jo që shemi mësun, në fakt mi po në korek mbi 30 gradë Celsius, por që, Po uh, Përshpistoj vetëm uh, këto reshjet mos, ka, mos shkaktojnë dëme Ato që i kemi pa atë ditve të fundit Se nuk është keqë dhe me rashi Thojnë është bereqet uh, Për ndryshe më vjen keqë dhe për uh, Pemperimet të cilat uh, Janë dëmtu nështë ta si pasoj e reshjeve të shumta Edhe uh, si pasoj Tokës laksh Që uh, nuk ka pas mundësi Me përthitë gjithë këto reshje Që ka në ratë ditve të fundit Mirater, 16 gratë do të jetë Në fakt, uniku Dragashët do tjetë 15 gradë celsius, pasaj me 16 e kemi Prishtinën, e kemi Pejen, e kemi Ferizajn, Gjilanin, Kamenicën, Besianën, Mitrovicën edhe Malishevën, dërsa minimalja me larta do tjetë në qytetin e Prizrenit, në Gjakov edhe në Istakë. Kjo është minimalja, ndërsa sa përket maksimalisë do të vizë nga 26 në 29 gradë celsius, pra ju që keni pa parashkimin e motitje, e kemi një ngritje të letë, sepse maksimalja dje ishte 28 gradë Celsius, ndërsa sot e kemi 29 gradë Celsius temperaturën më të lartë, në unik 20, e... në fakt, në dragash 26, në unik 27, pastaj 28 është në uh, veç dhe se ati është besion, dhe malishir, me në Besion, Mitrovic edhe Malishev, dërsa me njës të Prizreni, Gjakova edhe Istogu. Jam Prizreni, Gjakova edhe Istogu, qytetet më të ngrota, jo dhe shumë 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 një grad, nuk e di nëse ndjetë në realisht, por që do të ketë më shumë reze me gjell, dhe nëse i kemi këto temperatura, vlejnë edhe ato rekomandimet e institutit shëndetit publik që do të me pas kujdes në periudën kur temperaturat janë më të larta, rezet uv janë më të forta, me vendos kremin mbrojtës të cilin mandej dueni me eri aplikun dështë a pas 2-3 ore, sepse edhe për kundër faktit që në shumicën e kremave shënon që janë rezistent në daj ujit, në pas të informacioneve dhe në pas të hulumtimeve, delse kremi të cilin e vendosim Pra nuk zgjatë ma shumë se 2-3 orë nga njëherë dhe duke lëviz dhe fshi me dorë ose me mongë ose për atërsyje dhe konsidero që duhet me u reafiku, me vesh roba ma shleta, me njyra ma shleta. Sot e konvesh në gjyrën e zezë, e gjyra e zezë konsiderohet që i tërhesh rezet e djelit, po nuk është se ka me shum, e qëndru shumë jashtë, në ambient jashtëm ku edhe ekspozohem da i rezet e djelit, por që preferohet me vesh roba me gjyra pak ma të hapuna, edhe e, me vendosë i kapele, nëse doli, a, mas me ju ra djelin kryu. Normal, po? u, me u lyve këtë djelit. Po, doktoresha Aplanzi, ju dëgjën. A e në që gjabore, doktoresh, ura, po. po. Ja, po dhe ti si, si një batu që si, thotë. Eh. Mos më shih ça boj po ça thon. Edhe vetë më thon se çen kimi. Jena jena ku bëu një pjesë të çelën e pak. Ne ne ne. Et çka më bë ky ky zogu këtu ti cerues që më më më. Zogu zogu ka ardhi pa përgatitur motin. Pa përgatitur për motin. Unë kisha vera e u vesha pak me gjërat hapura. Agroni diçka. Agroni diçka nuk është se ka qellu fort kështu me veshje këto kote fundit. Me stil po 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 mendoj po e harroj xhaketën më Jo, yes, to më jep të të rastë, ja vetëm në pozicion. E ke marr sa? Jo sot e morr apo do të më... thon, kur jo e marrnisht, të kapas jam nis për marrë po në punë këtë, që nuk e di çish po dukemi. Nga <laughs> po dukemi. A gjon edhe ajo thania e vjetër kush ban, nuk kanë. Gjithmonë. Gjithmonë është mirë me baj diçka. Me baj një xhaket. Të pak. Kto dety edhe çadrën. Ëh. Që e dim krejt. Kur ngutesh, do të von për më shkuën shpë edhe yeah. harron. Oh e di. Ose për mërën punë këtë rast. E, ah, sot me proverë <ps2> yeah. më bukullore, ma këni një kolë jojë. Ja bënë qekin së të Jemi, jemi pasunu me proverba popullore, Alket Këto dit Po që Alket a vëtë me pyti Hajt tash le të më në gjodë A kemi do në gjarë e flanga Cilat i keve që u përësat Po i kemi i kemi dhënë ngjarje, ja. nuk e di apo mbren sy që i kam hap, po çka që janë rrezet e forta, edhe pse është shumë herë të në mëngjes, e marr parasysh që nëse dielli është kaq i fortë më në mëngjes, nuk e di çka më çën ditë apo uh, ka më çën më shumë rreze dielli. Edhe uh, i kemi disa nga ngjarjet të cilat janë para për sot. Uh, njëra do të zhvillohet në orën 16:00, presidenti Avjosa Osmani pret takim kryeministrin e Republikës së Shqipërisë Edi Rama. Mediat pra mund të pamje në fillim të takimit, kështu thuet në këtë, këtë njoftim, pra media do të jenë të pranishme vetëm në fillim të takimit për të marë pamje. Pasaj në orën djetë, Komisioni për Bugjet, Pun dhe Transfere e shqyrtojnë kërkesën e Radio Televizionit Kosovës për ndarjen e mjetëve për periudën korek shtator vitit 2023, ju rëj shumë suksese Komisionit për Bugjet, Punë dhe Transfere, të cilët, në fakt, ju bëj një lutje, një thirje që të kemë parasysh që në Radio Televizionin Publik Kosovës puna një numër madh i madhë i punëtorve, Kështu që është stres me mendu që nuk është i sigurun për shembol bugjeti për muajt e ardhëshëm nëse flasim për pagesa, sepse të gjithë varimin nga këto paga. Pastaj në orën 10, fillojnë punimet për rehabilitimin e rrugës të tranzitit edhe rehabilitimin e rrugës shtime Lipjan, ku do të marë pjesë Ministri Liburn Alio. Pra janë këto në gjarjet për cilat ne kemi informacione, me siguri që ka dhe në gjarjet të tjera, mirë po um, kolekte Radio Televizionit Publik të Kosovës do t'i përcjedhin këto, pastaj me siguri që do t'i keni mundësit të ndishtë një të zgjeruara edhe në kuadrë të edisioneve informative. Po ashtu, për në gjarjet të cilat e, zhvillohen vend, ne flasim gjithashtu edhe në kuadrë të programit të mëngjesit, besa disa nga to, i shtjelojmë edhe më thellësisht, duke i ftuar si misafir në studio. Sigurisht, falem derit. A keni të tjetër? Të të a laj. Ka të duz, A, a, jepat, trapo, a po ju përqem pamja për ndryshe? Pamja, pamja, shumë, shumë e mirë. Porta janë, po. Pamja shumë e mirë edhe dragodani. Shkallë ka e po. Pamja shumë e bukë. Dhe një kuj ke kalu, Flans, po nësi ke kalu këto shkallë, Gjimnastikën e ka për... kry për Bja, sot, a? Për sot, edhe për nesër. Edhe për nesër. Edhe për nesër, se Bja, janë shkollë. Ja shkusim kalori. shumë në numru. Nuk e një nevoj më mëndzonë që ka që unë pak ma herë se mi fillu <laughs> Nja, biseda erdha. Po, po, me i po <laughs> pak, i posh, <laughs> edhe atmosferën e ndjeva. Ju përshyni këto pamje për të bukra, po me shyni këto a disa kanë shumë e sa lezet shumë ja, bërë, është. Janë mëngjësit... krejt zëgjë në për këto pëmë që po uh, të cërojnë, është qetë. Ja, uh, aty këto këta një kalimtar të rastit, njerës të cilët uh, po njësën për me i kryo obligimet e tyre ditore, disa kanë dalë herët më në uh, me ishetit okay. kafështë, shumisa për i tyre qenë ata që kemi pa po deri tash. Po është një ambient i këndshëm, edhe këto shkallë mëngjes e dim që frekuentohen nga një numër uh, i madh i banorëve, qytetarëve, jo vetëm të lagjës Arbëria apo Dragodani që shë njohim ne, po edhe banorë tjerë, sepse i shrydzojnë kështu për ushtrime fizike me hype dhe, dhe, dhe me zbrit diso herë. Ata shumë, që kanë kondicion. Ata që në shumë bukur është parku në atje në, në Dragodani kej, në. që e shrydzojnë po, edhe, po, si, edhe për... Po, kejtë atje si për po mendona? Po, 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 lartë atje, dhe nëse gjithë e shkallëve, del dikut të parku. e di, kësë e kujë unë i kanë gjithë, kësë gjit, e kam me folë me sigurit plot, <laughs> <laughs> që varë po në është atje. <laughs> ja, veç okay. E kam po. përmen që është një park i bukur, pa, po, po realisht, bukur, pa, po, po, realisht për për nuk kam qenë asë njerë, po e kam përmen që njerëzit shkojnë aty, sepse është parku i bukur edhe kam pësu disa intervenime, po që kam kujtojnë Dragodani, mm -hmm. jo shumë një kotë ljarë gjatë kohës periudës, po me gjatë kohës pandemis, uh, shpesher me dy tri shoqe e kemi marrë nga një kafe, edhe kemi, kemi shku te këto ulset, nësë nuk e di nëse po vrejën ulset, nëse mundet me i uh, marë si pa mje visari, janë ulset të këse, po me dojnë të këse uh, cila pushu, pushimore e këtyre shkallëve, edhe kemi ndesh aty pa bo shumë zhurëm, e kemi pika një kafe sa me utaku me bo pak mua betë, në atë kuon kur jemi bloku në shpe, kuptuot. E që i bjenë se kemi do altinza. Jo, jo në dalë në natyrës jo, ka distance, qenë regullë. Jo, s'ka qenë regullë. Po, vetëm distance, distance ka qenë. Distance ka qenë ka kështu, rekomendim e unë bojtë. Hej, danës, kemi edhe një paracitje tjetër Ta. dikur ma vonë, me lomë pak fjallë edhe për bakë ma vonë, digitalizimi i këngve me shirita, edhe do të rritakojmë i përsërim pjesën e dytë programin me ja, si diskutuar. Uh, për këto... Shumë interesantë. Shumë interesantë dhe një punë mirë për atë kjerë. Interesantë sa këntar... Po, do t'jemi bashkë me visarin dikun paraores... Populor atë herë, po. Para orës nëntë do të shkoj si, me pas dhe si... si në fakt si po zhvillohet këj procesi i ruajtjes të këtyre këngëve të vjetra. Ne shpesh i këndojnë, mirë po, ato janë të ruajtura në plaka, në dy shëtore, që ka fillu vesh digitalizimi, kolekt, po me shirita, mm -hmm. kolekt atje janë duke e, e bo një pun shme, të jash zakon, shmet mrekullu, sepse vërte që ne i këndojnë, po me i pas qashme, mm -hmm. ma shpesh me i dëgju, nuk është se na, na bojnë kesh për dryshe, mm -hmm. ka në vjetra dje që qëfar kualiteti kanë qenë melodia, tekstet e paharuara, do t'ju selim pamje nga tje, edhe unë përndijem po bashk me visarit të ljuntër që kemi me shku me vizitu kolegët ta në radio. Edhe na, me zi presim e ju po atje. Oh. Ka për për momentin. <laughs> Hajde shimi. Palemderit për nështë. Edhe nështë lënjë. për me kujtu edhe që si javit me kujtu shumë kone ku pandemis, ullat je mm. dhe pje një kafe, po se di. Ma më jeshtë këtë tjetër, Se ka shkër si në i <laughs> të <kështu> i Hajde <lëmdishme. laughs> shimi <laughs> pjesën e dy.